falë. Nuk ju prita, po. Unë e ke shumët edhe edhe njerës përbën me lëmë barkë, më thotë se tani. E se së përbën asë me te pru, po. I brizi. Më bjenë mirë, lëndita. O mësus e e bloku mëre? O, që shtu e kakë, pe kërë u ka një vogël, më blokon nga njerë. Hadi, mësus. Afrim, qëte? Po, alma. He, thash. Lëndita. Kështë vlavi jemi vogël i trisi. Ani, pra, mas mire, ku ka une me shku, se ju me siguri keni me fol. Po, shka jone? Lëndita. Kom fal, po... Ju nuk ka lidhe, na shi jemi prap. Po më vjen mirë, Idrez. Edhe mu shumë po më vjen mirë. Ku keni vajzë, shumë e mirë. Po shijet prej shqeqimit, je shumë e sinqertë. Ha? E ka lofë sot një ditë shumë të mirë. E të skejop, kish kujtes, ha? Edhe të vala ka shpia. Hajde. Falem dirit. Susa ma jep. Nuk ka për ty. Ti e din që unë e gjithja që laj. Edhe, Afrim, a e qarru krejta? Ti dush me dit, me analizu, me pa femnen, pa s'jilët, qështë po s'jilët. Kër t'ja bësh një pyte, me pa qka për ta, qështë po t'a këthen? Dhe vjem, e njëse më po t'a thëm. Të qika, edhe po t'sheshen e kishë se t'ishtë grus t'ane. Bol! Bol, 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 bo! Fol, pse ke orë? A, ti që t'kom të osës dungët, po! Se rëzisht të kom posë. Mas 15 vjetë, po të eftyrë ti me orë me më pa mu! Po na vlazni jena, bre. Mas jena vlazën, sa unë të plenjë këtu. Nesër ku t'buat me njës, nuk dungët, po. A, u kuptu! U, po. Po, vlovi, jam qështë ushte, kur t'a kom prishun e ty? A të kujtohet kërë nga konë dvogël që dalë shumë e ljujtë? Unë e ty gjithë! Në vlovë jam, po më qëtë jashtë, a? Unë edhe, unë e dalë, po s'di ja këthejna, mo. Oshte, më zërë nga shta rri krejtë. Po i mirë. E bol për mo? Bol mo, bol për prish. A që qëfar në zetë i mi pëshik të? Bol tash, ecë, bol tash, hajde. O, qëfar ka u që shesh kuku. O, që në kemë mabdi, o, qëfar në gjire bukë. Leva, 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 zah. He, ani, ani, rabdi, hajde, es tash, hajde tash. O, shesh kuku. Shesh, që në kemë mabdi, o, i mirë. Hajde. Hajde, sidhe! Që u berë po tonë që u e kutër, që u zemë të rëllu, që u, etë, esë tash, etë për që ka jenë aho, etë! O, o, për hua që ke bua, po që u se më pjose, që u se hua në mbune, që u! Kam e nëzihir, majnë e shmetëcelim! Që që po të shmetëcelotit të rutu në që u për tonë, që u me jërë, që u? Që e së pite! O, për i vinë! Po si e s'bika është ditë qka gishtat s'pëm le mu që u është për shtatit. O është me t'eshti gjitha gishtat në fëte me t'blosë, që u është që s'kanë mërë nëjtë t'abot me t'shtëri që t'u e me t'ratu. Mirë dita, sini, a e një mirë? Fani, a më imi ndëmë t'i qka? Mirë dita, jo, falem derit, më falë që kjo zhue e me ushtëri pak që i ropa kështë që i rrë. E provu për thua? Hajde pak, hajde. Si për ju duhet, mirë? Shëni mirë. O, pasha zuti, me jagi kojë, të kërë nga i rahatë, shëmi s'ka s'ka bos. Atas! Atas! Pa, s'ka bos, pa, ja. Qështu ljumë, ja, goqë. A se ti, zëtë një, që? Po, në në?
se mos pët me rëgjume. Mas bore për përgëzoj, edhe zemra mu bua malë, kur përsho qdo përdhimet venore, ka qëtë mira, se unë edhe njithna me këta prënordi, kom si do farë se bepa. Po se m'ka ra me ardhë. Po, dhe gjëmë në nuk jem të interesu më fort për ta ka usha me qenë se kena me ardhë, po do kuzhina se kjo guti ka morë të farë palinve që se... Në këtë pjesë e kemi sektorën e kuzhinave? E m'ka mirë të ajo ndurë. Jene, pasmi. E ma mirë po. Losë si molli jëtë përodhime venore. Nga që më të pështimi me të në kupit se pasha shpirtin e nënës mobilet bëj. Anite. Ani blinë. Po të bremoti blinë tani njerës jenë orë për kuzhina, po mërë vetë. Po e rëmë. O që fa komodë është. Po e sta, shetë. Shikues të nderuar, kthehemi pas pak me këngën më të re nga Liki dhe Lumi Bi. Na ndiqni pas pak. Sista! Sista, gotu ma shpejt! Nanush! Habre ma men, qa ki, peqet synin, qa po bërtet? Gotu ma shpejt, Nanush, se pelqyn këngën e Lumi Bi me Liki, Nanush, biri do kokica. A mu s'pëdën edhe masaj, kështu në kohën e lirë, o njeri, s'pët ki me pa, 5 minuta është, nuk e du pa film, okej? Okay? Nanush ma shpejt! O njëri, nuk ka këkica në katonjë! Ani birë nëjë se, në nëshë kuku! Ka langët frutit, ma men. Okej, birë në një. Po, qka po dënë se ka mundësi zgjedhje, ka të ndryshme? Në nëshë, qëfar e dush në një hajtë? Apo dënë me mollë, me vishnje, me portokall, me pjeshk, me... Vishnje. Hajtë ma shpët. Me pip, apa pip. Sista! Që, në ka dalë. Te ma menit bre, aha, mi disim, po i mira njime liki, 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 jam. Na njësht që kjo është des? Që bre, këmi një herë mi hitri pave des, po lebre mu se afut pa lidhje, ma men, hajt. Na njësht në njësht shumë mirë likin. Kjo është des, na njësht. Ta shkan me i fërka? Ma men, kalmate, nuk e des, kjo ishte vetëm një këngë argëtu se cingi. Okej, okay, okej, okay, veç, kur t'hin ta shë fërka, vharon e cingin. A di qka? Po shkoj. Ku po shkojnë, more? Po shkojnë malë, nënosh, më mhungër arushat, mi ushqy arushat, ma mirë se sa me ushqy plumba, në mbalë, nënosh, shkova. Ka dalë më rohalut, o cingi, o dhivë që më rënalu! Pas bo mirë, Elas. Fa njerë se ditë lëmë shenë durdë. Alla, ro? M'falë, bre, ro, m'falë që s'mujta me ardhë. Pse? Pse? Ti qita ma në tjetë me mi bo dhe... O, djegë në ro, s'mujta me ardhë, urë thotë. Po, ty be. Jo, jo, jo. Vetëm, vetëm. Fmit, fmit, i kom qute nona. A në ro, nesër. Po, po, nesër, vi gjithë qysh. Edhe në ty ro. Hajde, tungë. Ilaz, na do të mjepë fundë kësoj, punën dryshe... Ndryshë bunë, bellet! Po, shërdi, e dashnia? Qfa dashnia, bre, las ku pesha dashni? Po, a m'ke thonë dyre me nona? Po, t'kom thonë... Adhe? Edhe jo me nua dhe atash ma herët e dira. Une apet ju ku më këthy rohës. Kur se pesaj? Hes, kur se pesaj?
Edhe atë çka, unë ku më shku të roha, edhe ku më vol, ku më vol në fjalën në fytyrë ku më ia vol. Jo, jo, ka dalë las, ka. Jo, dal. Po. Ti më shku të roha, jo. Po më shku shpitone, më buni tosh, më qetësu, më relaksu, më kfilloj las, kfilloj las. Po? A pse jesh në fytyrë? Fajla, pse jesh në fytyrë? A pse? Kur një jetone mos kime po? A pëse mirë, këshyre mirë, për e jertë fundit, kur s'kime po, mo? Po... Hacıman. İnce Mink. Hacı. Sink. Sen bu kebuzi de kuruyorsun oda. Çaki. Hacıman. Falçı bu taprişi çiğilin bu. Kupa mı bırış? Çiğilin. Çür? Rahatin, Hacıman. Aha, ja, ses po ma prish rahatin. Qa ki pasha migjen, qa jesu u kështu si po barruk notën, qa momi ki? Hacıman, tash, mos rastisht ka qëllu nej lomp, se atje dhom t'kinezve shumë tërë, tash, me bo pak drit. E pët hatë ere, a pët u të sha? Pak. Pës ki qëtë u të shumë migjat i qa kom mas të erit. Sen, shperas, na pet, tërë, dhe del drita, kur dhe tërri ma i madhe del drita. O, Hacıman, ligi ka bo des do emsive, edhe tash ata ja kthej një mbif njoni me tjetrin edhe pak po tut, na? Qa ki mujtu, që shë ka bo? Des. Ligi desa? Des, po. Pa në dhe mi, hajzaj, jo liri, jo, pak mi dese, i kalon, se këtë fjok për mi shtramonit, qa mo mi të vyke se më trano për mo? Lampa. O, gjyll, bërja me qatë lampa, la i lisë më trano i kylla kuriqi. Edhe qëre lampën, më shjallë qo fort, hezin, se hargjën, edhe me bo vakil me mu, fort, me lmu, dhe në ladini, me jera, ty brrrr, ty me të të dëshirat. Apo beson? Ta hongë shalu. Ue, qëfar pijama, nice, ha? Gjula jeti? Ha. Po, sis. Që e në mërë këtu farë, kom bilize unë ka kështu, që mu ke bu si parashkollorë, si të në kimi në ke, ha? E këmëri, a mi ka për mu, tra pizbi. Ne, qëre, qëre, më në kima u që në këtë. Kështë e ka për unë? Këmëria. A, familje me shije jeni pasha shpirë të në nëmë. Stake, e bja jollit lompën se... Thanks, Hacıman. Se pe ka fshë të erë. Aj, zot, të ajre buf një shpi bu dollë. I shlunë, të më dhe. Hacıman. Që shi ka do likit konga? O, super, o inë gjeman, po, e ka bu desë? Ola? Po. A, të në shkonga shudë. O, super, o inë gjeman, po, desë e ka bu. O, je nuk dianë mirë, gjevanisht kalli. Hajtë e sot është kimi njës, ta shtu. O, që pa, inë gjeman? Lampën a bën? O, po, bën, se këma luk. E, grau. Se e këmë blinë në deko, ki kujtisë të erë është, anitë. A, në. Hajtë, nga, shtimë kështë kimi njës, ta. O, inë gjeman? Lampën dhe më jep? A, po, që mërë, se erë është. Thanks. E, sa, shëtë interesant, Miki. Thanks. Sweet dreams. Natën e mirë. Shumë. Natën e mirë. Natën e mirë të t'agjile. A, t'ilëti. Sytem në shikimin tënë si një ëndër të bukur dhe nuk duat të zgjohem.
pustjash, sa më shpesh dhe të rëkoj sa e bukur është jeta. Ti je arsye që më bënd të fort, që ndrushëm, si shkembi, pra në dalgëve të trenda, të detit. Bravo! Bravo, Afrim, bravo, e Pepo forti talentum është. Këshërë Luçka, ku nuk më një vogël, i marrë ke i shkry këtë poezi me flamaster, edhe i shtike në RTP. Po, kjo është i ku të zemë shumë, e o të rem. Qyra Luçka, qyra buqeshin? Hajt pak, hajt me buqesh pak. Këto e kena gëzimin e shpijis, to aljeresht më në me qujtë edhe gëzim. Qka po lypë? Si jeni zën jush? A jeni mirë jo? Si ka ljani? A vetë ati qka? Qka po lypë? Pse po mbjend për masë? Qetësavë, more, qka i ke dhonë zërë, ullë që atë, kukë si kur mu pasë qunë kratë majzë. Primi kënë të vogël, gjithë kishë qef me ronë kratë jatë. Edhe unë e desha minimum, edhe ja lidhësha dorën e majtë me të ujë. Edhe seru këthejken të majtë, unë e rëpë kratë jatë. Kjo apetu këthejken kratë majtë, unë e rëpë kratë jatë. Si lëqë këta natën e këmë këshyrë si me pasë temin. Apo, Afrim? Hajti një buqeshje për njëve. Kesh mërë pak? Qa fatë mërë, si kur mu pasë shumë kratë majtë kë. Idres, mu bëm duket që diçka nuk është në regull mes ju vetëve. Në fakt, që është e vërteta, unë me Afrimin kemi pas disa probleme, dhe me Afrimin e kom vla, edhe unë Afrimin e dupa, e musë po më dëmë dishka e si jam mirë. Ani, qëtëso, se ka zgjidhje kjo punë, flasim, tregom, a mojmi unë i mundi që? Jesë s'po du më të ngarku, heq mirë, heq drejt. Jo, mëne nuk ngarkon, veç gëzohën a mjuni mu, kalzam. Për me, a? Po. A po, a? Okej. Qërë, une po ta kalzoj ty historinë, veç më si të regot e Afrimit që a kemi full, a pon? Ha? Pa problem, veç, thujem. U, që a pas në pas nevoj, mu shprej. Trotit. Vlau jem. Urna. Së na erdhe se vdije. Nëse gjeta rrohë. Të këmë përbë diqka. Të këmë prumë antia që t'i kuna me kose me huder. Po pëse u bëjshë e felashë se vdje? Ja për arro, ja për ty, ja për kënë. A e din që kur ta shoftyrën, unë ngina ma mirë se me mantia. Paskan mungu më antia të ua shumë. Sërdia, do është mungu me shumë vëmendje. Unë shumë shpejt kome pasë edhe një gjyqë. Edhe... Farro, keni vizitë. Nuk jam të prit vizit. Është një burë. Të
rëllëm. Urdo. Trafika. O po mire, këm pastru krejt, ja këm qitë plakotën, edhe po shkrujat në plakot. Te gjila, SHPK, shesim defa special për juve. Êshtë emri pak i gotë, po që atë shkrujat me mbujtë me jabo me rrimë, a të salak shikët dhe në Prishtinë. Po pasha jetën e i mutre eme, ja këna qilu biznisit, këna me po pore lëmë. Me një njës me dëshleper, Anite, se i shes defa të me përdyur. Anite, pite mutre eme. Hej, qa falë me falis? Me kanë? Je, falë. Hajtë, kalëzëm. Hajtë se nimi ma vonë, hajtë nimi ma vonë, tëmë. Teta Gjili, qa po bëjnë ma mimë, që shtë kam? Vëj si, që shiki satelita. O, shumë mirë, Teta Gjili, qëto akon për 3G, qëto akon për 4G, se këtën ka të nuk përkop shumë mirë jetë. Qa ke bu, ha? Pa kemi i kongë e likër. Katastrofa? Jo, Teta Gjili, më se verë mojë, në shpak. Ti, bole ke rrit shkongën, vish niki, e ke shkallë ke rrit, mame, ke të njokë një shi... Fata zi, fenomenali shkongë. Unë e kom pas me knu qatë kongën. Problema? E pse nuk e ke knu mame? Nuk unë kalon sheqë. Gjina? Te kësha këmë në qatë kongë, Rita Ura, Dua Lipa. Më spete pram pak të ta gjyli. Rita Ora, Dua Lipa dhe që është te. Ti nuk për një apsite mija fizikole, intelektuale, ha? Të nga gjyshit! A në rrita në mi gjinë. E, po thu të ta gjyli që Rita Ora nuk ishë mujti me të afrua? Që është të mi që këna më afru Rita Ora? Jo, po kem të bu, më abet... Oh! Qau bu? Qa u bojë, gjujë? Bili, që ka qimë? Mos t'ka hi e zekëri që për qëtë me komë? A, që dullë. A dullë, a? Sasa, që ka dhejme mi qëri të vëra kujna më jo afru, a që më jo afru, se keni të ranu grej. Për, kem, ha? Mua bet kem të bojë, për... Lita ora. A të kufta kërkom për shtetë Kosovës që këna ka në rrugë dhe të bjatë shtetë pavarësia Kosovës. Që shka thonë, Rita Ora, nuk e harran dhe lindjen Kosovën, kur për jetë. Edhe që shokës u këtë popë, e shesh, që shotore Rita Ora me një program, 500.000 njës të sheshi, bina atje, kërkush me kemi ofru, hesh, pas një kamerëman, me një joglet kushe dhe me një vërë qështë të sira bërë, jo frejke. Te ku peden të shetë shafësigurimia, të rëpëroja oferte rica, sh Ja, o ne... Apo ja, mos përja shkru në kongë të asoje, për të mërë qëtu me vete, ja, ha? Ashtë e që kom po në televizor, sa dhe djetë shtetën e kom qërë televizorën. E ke po televizorën? E shi rritën, jom knoqë për dhe, a kom njës me kajtë. Po. Se mu ka kujtë që a këna i e këna. Po, dhe po, oh, mërë qu, po ma i kofë, e mi ki ma usi i të njësë. Mas përja njës me kajtë e një me. A, ta qës pa, qës jeshtë ta shpa? E, o pasha shpirtin e në nësifë, dhe të soj, vishë duhet me jabu me shkumë, qatë ditë të është të në shpe, një perimetre që të vapë, një farë rethi, asë një metrë më që me kohën larkë tila omonit, gjithë ditën duhet në ujë, në i kope, në i qajse. Po ta ka për cej vinë, pasha shpirtin e në nësë molin e merë, s'ko kush e nëllë, heqë, asë pesë kërë rollo kjo.
Ti minë që më kesh të rrugë, a je të u gjujt me në ikon, a je i në farë, është dikome, a që aki? Jo, ja, gjithë ishë do banesa, a bikë qyri që to. A, banesa, ani me mi. Ani vëllohi se kjo shpi muzeo, bo, sa rica ora, sa... sa artisti, a i zutja, e, bo. Qakime, urzume, qakime! Liki, liki, liki jo, drita ti, fiki jo. Lik! O lik! O qërë gjoni, lik! Lik!